Dish il fatto di mandare una lettera di protesta Kathan që do dërgoj një di letër protestuar, proteste, da quello pra che ho me letto sqarime nga ato që sulla kam lexuar questione, nga agjencitë, pra sta të per lajmeve, essere analizzata që do dalla të nostra direzione. A noi non è arrivato ancora neve nulla, ende nuk na sappiamo che ka abbiamo ardhur gjë në fatto delle redaksi, domande, delle richieste di intervista. i kemi All'Italia kërkuar intervistë, purtroppo non c'è stata la por per fat possibilità keq nuk na është dhënë di mundësia accedere. pra Abbiamo për të avuto pasur delle këtë, risposte scritte atëm Gaci che non ha përgjigjet specificato shkruar se non me potuto nga Gaci që risultasse kemi pubblikuar në website-in confermare ton le dhe notizie che noi abbiamo dato, na perché kanë effettivamente konfirmuar ci lajmet era që dhanë, stato pra il legale di që alcuni kishte qenë, pra, po themi clienti përfaqësuesi imputati di ligjor, disa narcotraffico, c'è stato un clientëve që të përfshirë në consulente narkotrafik edhe telefonicamente sul konsulent protocollo tra Italia e edhe në Albania che protokollin riguarda la midis gestione Italisë e dei Shqipërisë, pra, migranti e che è stato anche il per migrantët consulente dhe per l'operazione konsulent terroristica. këshilltar E për allora capo dell'Interpol, responsabile delle attività operacionin di e collegamento atëhershëm con le që ne risorse tham italiane, të sono shefit të zyrës së italiano e sono ndërlidhjes italiane associato të al Interpolit, pra, generale Lisi. Generalit Questo Lisi. l'ha detto lo stesso generale Këtë e Lisi, tha dhe il vetë nostro Generali consigliere Lisi unico, në e cioè mikrofonet per noi tona, abbiamo dato correttamente dhe conto. Quello pra che është noi diçka abbiamo që ne e sottolineato morëm è che parasysh me shumë Agaci non ha korrektes. accettato l'intervista, Agaci questo nuk e pranoi è intervistën stato që lo i smentisce kërkuam, di quello pra. che ha raccontato. Kjo C'era është ajo që chiaramente na un është treguar. contraddittorio Pra, che non riesco mbetet, a po fare themi, chiarezza su alcune duhet të cose. bëjmë, duhet të hedhim dritë vetëm mbi disa gjëra, pra. Edhe një pyetje në këtë aspekt, sepse do duat ndalem tek gjithë reagimet e tjera pastaj. Është normale që kryeministri i një vendi të huaj të marrë në telefon, të komunikoj me drejtuesit e raj, edhe pas transmitimit të një reportazhi, edhe pas i është dhënë mundësia, sikundër ju thoni, për ta intervistuar? Guardi, se è normale, Nëse është io normale, avrei unë nuk e preferito che di, avessi chiamato me per duhet të më l'esatto, kishte perché marrë mua sono në telefon, nëse non è po, mai nuk successo, ka nel ndodhur senso che kur një gjë e in tillë. passato anche il Cremlino si Në c'era të kaluarën, incontrato di edhe recente, Kremlini se është addirittura non ha ankuar për sondato reporterin, Lavrovin il ministro dikur, pra, degli esteri, ministri jashtëm, che mi ha definito rus, un amico del Cremlino a causa di una inchiesta che avevamo pas një fatto nel periodo di armik Roma. i Kremlinit ka quajtur mbas Diciamo një che non interviste, një penso po themi një che ci reportazh fosse investigativ që ne kishim bërë, pra, successo për ta. di questo tipo di attacchi. Devo dire Kemi marrë dhe che herë të tjera naturalmente këtë lloj non sulmesh, direzione della nostra telefonata, testata, pra që insomma, është bërë. ha superato la nostra fantasia da questo punto di vista. Però, insomma, se tutto si mantiene Nëse nella gjithçka do të discussione mbetet civile, në allora një non ci diskutim sono në nivel elementi civil, minimi po themi, particolarmente grave. Se invece quella telefonata è servita per fare ndërsa pressione në per fare qofse ajo pressione, telefonat allora ka io vletur si ho un altro presion, punto. është tjetër E gjë, credo che pra. questo non sia giusto perché la Edhe libertà nuk di është e stampa drejtë, sepse è un liria e valore shtypit është një inestimabile, un vlerë e valore che pa tutti i paesi që nuk dovrebbero ka avere çmim come. dhe gjithçka, pra gjitha vendet duhet ta respektojnë. Nëse ajo telefonat ka vlerëtur si presion, ajo çfarë ju thate? Keni ndjerë në fakt këtë notë, këtë ton deri tani? Pra, e keni ndjerë këtë lloj presioni deri tani? No, assolutamente no, non ho avuto pressioni da parte dell'azienda, dei dirigenti. Io ho Io ho pasur sempre letto pressione e nga ANA e noto RAI, pra l'ambito të della kompanisë. RAI, è una trasmissione che è sempre stata libera, Kjo che si è është sempre një sentita transmetim i RAI që libera. gjithmonë ka Tutti qenë i sono lirë dhe stati është ndier i lirë, pra të veproj i vanti lirë. attacchi politici da Kemi parte di marrë tutte edhe le sulme të forze tjera costituzionali, politike credo che nga l'attività të dura gjitha del anët. giornalismo di reporto è proprio quella di mettere sotto Pra, inchiesta gazetarët e il reporter, governo, reportit fondamentalmente gjithmonë pra l'azione kanë bërë, po politica, perché themi, ripeto, c'è sempre stata una trasmissione sulla quale reportaggio c'era të la tilla. grande indipendenza Dhe ne dalla kemi ecur politica. gjithmonë Insieme në rrugën tonë a un'altra të difesa pavarur di pra nga servizio politika. pubblico che paga il canone. E certo, kalojmë tek termat konkret të